Dhe tani do të zhvillojmë edhe bisedën me piktoren nga Feriza, Adelina Bega, cila është në përgatitje, po thuhet, në fakt është në përfundim të përgatitjeve për ekspozitën e saj të parë personale në Galerinë e Arteve në qytetin e Ferizajt. Adelina, do të flasë më shumë rrëth kësaj ekspozite dhe rrëth punimeve që do të paraqite në të. Mirë më njësi, Adelina, mirë se në erdhe. Mirë më njësi, mirë se u gjitha. Si po ndjesh pak para se me u hapë ekspozita, do të jetë me 13 etora, po? Po, mirë, tash sa po i kemi përfunduar punët, fillimisht është e era parë që hapi ekspozitën personale, pak me stres, po kom posë ofër njerës profesionista, edhe kanë përkrat, kanë dimu. Po. Ekspozita do të hapet me 13 etorë dhe sa gjatë do të jetë e hapër? Do të jetë e hapër deri me 1 nëntor. Deri me 1 nëntor. Sa punime do të ekspozohen në të? Deri tash janë përcaktu 25 punime. 25. Të dimensionet të ndryshme. Zakonisht janë punime që janë punuar gjatë studime. Unë tash e kom përfundu masterin të profesoresha Zakja Prelukaj. Prelukaj, të Zakja? Po. Do të tje studente e Zakës. Dërsa studime të bashkëllëri, kom përfundu të profesoria Gam Bityqi. Zakonisht, profesorët gjatë kohës e studimeve, gjithmonë e përsërisin që nuk kanë dëshirë që në zëndësi apo studentit tjetë si profesoria. Ki diçka prej Zakës? Fakt, kur që ndërën kohë gjatë me një profesor të vetë, është diçka normal, do të fikturat e Zakës i lakmanë gjë njëri, edhe mu ka elemente që më kanë tërhekë edhe kom fillu me i studiu, po ma shumë jam mënyrën time që pikturaj. Këtu i kemi disa prej pikturave cilat do të jenë pjesë e ekspozitës në ekran. Për shambull, kjo kur është punuar? Kjo është punuar këtë vetë, para 2 muaj. Është kom punuar për të marrë pjesë në Arti Global, On the Arti. Shkojmë tjetërën, Arjan? Ti komentojmë punimet e Adelinës. Se ka mundësi pak ma shpejtë, nëse jo nga e atë punë. Nëjse, oke. Adelinë, po flasim tash për stilin që e ki. Aty pash kryesisht kishë personajët ndryshme, një pikturi ishte interesante, kishë pikturu një vajze, cila është duke pikturuar? Aja është punuar për sekundi, është punuar për temën që kam zhjedhur të shkërën e magistratur, është tema që kam përgjedhur është shkaftësia vizive, dhe me thonë është një moment ku në nxen edhe i akcimër të pikturar në fush vizive, aty është ma shumë e kumë trajtu një moment tek artistat. Aty në këtë ekspozit kam e shfaq vetëm 6 pikturat të masterit, po ekspozita kam e pas lirama një tema, shpërshkak që i kom të bu prej këtë vitë të studime, që i kom pas, prej 5 vjetë e gjysme të studime, edhe do punime ma shumë që i kom marrë pjesëna për ekspozita kolektive, kom vendur me bo një përmredje, ekspozitja të atë punime. Cile është teknika që e pëlqenë mësë shumë ty? Menoj që nga për gjitha pikturat e mija shprej gjesti ekspresiv, nej stil ose diçka alo nuk kam kryu me ta ma me thonë. Koku, kemi kohë në botës. Ki pas mundësi ndo një piktur me realizu me porosi, ke fillu akoma, apo është herë? Po, kam punu, po jo shumë. Jo shumë. Atër ku kom pas mundësi të punu, në... Ishte festivali muraleve, para pak ditë është Ferizaj, kene qenë pjesë edhe këti festivali. Qëka ke realizu? E kemi realizuar një murale, kështu dishtë? Murale, po ka pas elemente, e këna punu tek galeria qytetit. Aja është me ka dhe vitraje, ku përmban elemente kulturore, ma shumë. Mirë, besë që du t'jemi në hapje të ekspozitës me 13 etorë dhe t'i shojmë nga afër gjitha punimet cilat i ke realizuar në ndër vite.
dhe të rëjë suksese, besoj që do të shihemi në ekspozita tjera, ndoshta në të ardhmen në Prishtinë apo në ndonjë qytet tjetër. Besoj që po, tash është ekspozita parë në Ferizaj, pasi edhe jam vetë. Po, nga Ferizaj. Jeni po lokalisa, doni mjau kalu Gjakovore. Mirë, Adelina, suksese. Faleminderit. Po përfundojmë këtë dhe bisedën me mysafirin që patëm Adelina Bega, piktore nga qyteti Ferizajt, ku në këtë qytet në Galerinë e Arteve do të hapë ekspozitën e saj të parë personale me 13 tetor, e cila do të jetë e hapur për publik deri në fillim të nëntorit.